Pri dhe firmosi një marrëveshje me kryeministrin zotin Rama në lidhje me fushën energjetikës. Pati edhe një komunikim për mediat, madje pati edhe një deklarat e disponon shpendi ish zëvendës kryeministre zonjës Belinda Ballukoj, e cila ka qenë një nga ato pioneret, le të them, të hapjes asaj gjë së re në investimet e energjisë së gjelbër me kompani amerikane në thonjza, dhe e cila e vlerësoi këtë gjë, duke thënë që në Shqipëri po do të ndërtohet një në lidhje me gazin, me burimet e gazit natyror, dhe është ky një moment si e shikon si një moment vërtet interesi për investime amerikane në Shqipëri. Unë nuk di të ketë ndodhur në historinë interes real apo show të vendeve europiane që një ambasadore të dali dhe të bëhet pionjera ose sipërmarrëse e një vendimarrje të tillë. Ju si ish drejtori i Keshit, e shikoni objektive apo të çuditshme? Shiko, mua edhe se nuk e di sakt, se këtu nga njëherë dhe nuk i merr vesh çfarë, duhet fillosh të interesohesh konkretisht që të marrësh vesh tamam për çfarë bëhet fjalë. Por ka qenë si thua një koncept, le ta quajmë as projekt, për koncept, për të bërë një port në zonën e Semanit, i cili do sillte super anije gjigante me gaz të lëngëzuar natyror, dhe ideja ishte që këto sasi gazi, sepse tregu shqiptar nuk konsumon kaq gaz, nuk është për tregun shqiptar, mund ta përdori, po jo nuk është projekt konsumator, të futej në tubacionin e tapit dhe pastaj nga tapi të shkonte në Europë, në Itali. Ideja e këtij koncepti ishte që flasim dikur, që me që në Europë dhe në Itali është, sidomos në Itali është shumë e vështirë të bësh projekte të tilla, sepse standardet mjedisore, kundërshtimi i pushtetit lokal, e tjera, ta na shkaloi ky problem dhe në vend që ta ndërtojë portin që të çojë një super anije të madhe me gaz lëngëzuar në Itali, e çon në Shqipëri dhe fut në tap dhe pastaj me tubacion e tapit që është ekzistues, thjesht i zgjeron kapacitetin, mund ta çosh në tregun italian dhe më tej në Europë që është nevoja. Ky ishte koncepti. Tani nuk i kam ndjekur me shumë kujdes lajmet për këtë rast, por rastësisht dikush më vuri në duke sot që ky projekt i ri ose ky marrëveshja e re është firmosur për të bërë diçka në Gjirin e Vlorës? Në Gjirin e Vlorës. Nuk e di sa saktë është. Por këtu ka një problem dhe prandaj nuk besoj shumë këtyre gjërave mediatike. Kjo s'do të thotë që nuk është firmos diçka, po thjesht kuptosh se sa të cekta janë këto dhe si thua këto marrëveshje ose këto koncepte apo këto projekte, është sepse në vitin 2002 ose 2003, në kohën e Nanës, qeverisë Nano, Shqipëria, shteti shqiptar, në bashkëpunim me Bankën Botërore, ka bërë një projekt për të lëvizur lëndët energjetike, naftën, gazin, benzinën, nga portet e vjetra, sepse mbas 90-s neve i shkatruan. Jo shkatruan, portet aty ishin në një vend, po ne bëm zgjerim urban pa leje, pa koncept, pa plan, dhe qytetet ju afruan më shumë porteve. Tani kur ti shkarkon grur në port, nuk ka një rrezik të madh. Po kur ti ke depozita me naftë, me gaz në port, dhe pastaj 200 metra më larg është pallati, atëherë kjo përbën potencialisht një rrezik të madh për banorët e zonës. Kështu që në 2002 u bë një koncept, një projekt, dhe u vendos që portet energjetike do dilnin nga portet e vjetra, dhe në qytetin e Vlorës, që është porti i vjetër, nuk ka 15 vjet që nuk shkarkohet me naftë. Është bërë një terminal në pyllin e sodës, që është petrolifera, është koncesion, dhe në Durrës u mbyllën ato depozitat e naftës që ishin, dhe të gjithë ato biznesi që donin të punonin në zonën e Durrësit kaluan në Portoramano. Kështu që këto të dy janë, si thua, konceptet e reja. Dhe në Gjirin e Vlorës, me çfarë di unë koncesioni që është dhënë kompanisë petrolifera, e ka që përveç terminalit të Armos, që është ish rafineria shtetërore, nuk mund të ndërtohen terminalet të tjera për objektet energjetike. Dhe ky është një koncesion që është miratuar nga Parlamenti shqiptar, që çdo konflikt në lidhje me interpretimin apo dhe këtij koncesioni shkon në arbitrazh ndërkombëtar, nuk është çështje që do rregullosh me gjykatat shqiptare,
Kështu që unë nuk e di çfarë kanë firmosur me kompaninë amerikane, por çdo terminal apo depozita të reja në gjirin e Vlorës që kanë të bëjnë me energjinë elektrike, me objekte energjetike si naftë, karburante, kështu lëndë kimike, çfarëdo gjëra të tilla, me çfarë di unë, bie në kundërshtim me diçka që shteti shqiptar dhe parlamenti shqiptar kanë miratuar. Se tani kjo është qesharake, ti do të investime, fton dikë, bën një marrëveshje, dhe tani del mas ca kohësh, unë s'jam interesuar të bëj një marrëveshje tjetër që shkel të parën, po që nesër do kesh kosto sepse do humbasësh në arbitrazh ndërkombëtar dhe do paguash tarifa nga taksat tona. Kështu që në lidhje me këtë konceptin e ri që pas ka dalë dje, që unë thash rastësisht sot ma vu në duke dhe nuk jam i mirë informuar plotësisht, por në qoftë se është në gjirin e Vlorës, të jeni të sigurt që bie në kundërshtim me një marrëveshje që Parlamenti shqiptar ka të miratuar. Po me shumë mundësi ka qenë ligji miratuar nga ata të tjerët, jo nga këta që janë tash. Jo në kohën e Nanos është bërë, po nga ish qeveri socialiste. Ata të tjerët nuk është e njëjta PS, kanë ndryshuar. Jo më dakord, unë nuk ashtu, po duhet të them që në qoftë se është një gjë e tillë, kosto do paguhet nga ne si qytetarë shqiptar. Si çdo gjë tjetër. Sepse siç thash, këto janë marrëveshjet me kompanitë të huaja pikërisht për këtë arsye, sepse nuk kanë besim që shteti shqiptar ka qëndrueshmërinë ligjore, ka korrektësinë për të qëndruar një marrëveshje. Kur bën koncesionet, vendoset një nga kushtet e koncesionit është që çdo mosmarrëveshje në lidhje me këtë marrëveshje nuk do trajtohet gjykata shqiptare, por shkon në arbitrazh ndërkombëtar. Në arbitrazh ndërkombëtar ne e dimë që shteti shqiptar ka humbur shumë gjyqe dhe detyrohet shumë lek. Kështu që nuk e kuptoj që pse duan që të shtojnë një tjetër gjë. Përtek kësaj që duket si element teknik, po shumë i rëndësishëm, unë mendoj që nuk ka asgjë të keqe në parim që Shqipëria, si çdo vend tjetër, të ketë burime të ndryshme të energjetike në dispozicion. Absolutisht, po problemi është historia e ka treguar, rrjedha e politikës e jetës politike e ka treguar që këtu vetëm kalohet në abuzim. Në 70%, 80% rasteve që mbysin dhe ata 20% patriotët në thonjza të vërtetat që kanë bërë punën për cilën janë paguar në fund ditës, se kjo puna bëra punën e shtetit, e tregon me krenari, zotëria e paguar për atë punë, e ke dalë për zot, do ta bësh, siç i dalun për zot kësaj këtu, siç juve punëve që keni bërë. Problemi është neve nuk kemi fare asnjë lloj transparence. Pra, shikoj, unë jam shumë i bindur që si juve, si unë, dhe si neve të gjithë do ndriçohemi nga, se do kuptojmë shumë për këtë, nuk ke pse të lexosh fare projekte, se do të kuptosh nga statusi i çfarë emri ka zonja kështu si nickname që i vendosin? Jo, se kemi vendos, ne ka vendos Vetja Lubia. Lubia. Jo, këtë e ka thënë. Lubia, po jam Lubi thot elektorale. Jam Lubi elektorale. Mund të bëj një ndërhyrje të vogël. Pa ju futur, nuk e di kush është zonja, nuk ka rëndësi për momentin. Do të kuptojmë diçka. Shqipëria nuk ka konsum gazi dhe problemi duket sikur po më shumë mirë ta kemi dhe neve ashtu. Tani që të fusësh gazin për dorim, duhet paguash ndërtimin e tubacioneve lokale, që janë shumë kushtueshme. Shteti shqiptar ka mbi 15 vjet që nuk ndërton zgjatimin e tubit të gazit që shkon në shkon në Itali. Nuk e ndërton një degëzim nga Fieri deri në Vlorë që të furnizojë tecin e Vlorës, i cili kur është ndërtuar për të punuar me naftë ose me gaz. Ka, domethënë, 15 vjet ose 10 vjet që shteti shqiptar nuk ndërton një degëzim dot. Dakor? Që është mungesë fondesh apo çfarë? Po, mund ta quheni çfarë doni, është pastaj tjetër temë. Po, është vetëm një degëzim që shkon te një klient i madh. Merr me mend të fusësh gazin në sistemin ekonomik shqiptar. Duhet të shash qytetet, pallatet, rrugën, asfaltin, bizneset janë shpërndara, nuk ke shumë pak zona ku ke grupime biznesesh, bizneset janë një këtu e një andej, kështu që edhe sikur sot të vinte gazi me tubacion në Shqipëri, ne praktikisht, përveç për të bërë në i tec ngjitur me gazin, që mund të bënte sens, domethënë aty ku është tubacioni, bën një dalje, pa që nevoja të ndërtosh një tubacion tjetër 30 km larg dhe ndërton tecin aty pranë. Përveç kësaj, ekonomia shqiptare nuk është e përgatitur, nuk ka kapitalin dhe nuk ka sistemin urban të mundur që të ribëj